Ishtë dhe dhënë si i NATO-s gjatë kohës së luftës së fundit në Kosovë, Gjemi Shea ka bërthirje që trupat e NATO-s të rrisin angazhimin e tyre në Kosovë, për shkak të tensioneve të lartë të që ka me Serbien. A i ka thënë se situata në Balkanin përëndimor është e ndjeshme dhe si pasi grumbullimi i ushtrisë Serbe pran kufirit me Kosovën nuk i ndimon situata, si dhe ka kërkuar që palet të rikthe në sërish në tryezën e dialogut. Nuk ka dyshim se situata në Balkanin për ndimor është ndieshme, prandaj vizite sekretarit të përgjëshim të NATO, si Jens Stoltenberg, ka rëndësitë të veçantë, që ka pravera situata ka qenë shumë e tensionuar në Kosovë. Së pari ishte qështja targave, zhjet në veri dhe së fundmi kur me maksonin paramilitar në bajnës të zveçanit, ku mbeti i vrani polici Kosovës. Prezenës e Stoltenberg në Balkan të regon se NATO ka sytë e rajoni për të ofruar sigurit dhe pa që ka thënë shejt. Ndërka i ka vlerësuar se NATO duhet të marrë më shumë masa për sigurinë e Kosovës dhe të vendos trupa për gjatë vijës kufitare në veri. Në asë një formë Kosovë nuk para qëtë rezik për Serbinë dhe shë absurde të mendojnë ndryshe. Nësë është e sigur të ajo që dhe kërë Ministri Kurti se Beograd ka dislokuar sistemet kundur në afërsi të kufirt me Kosovën, në atërë kjo është dishka serioze te klerë shej. Dhe se fundmi ishtë dhe dhënë si NATO ka thënë se dhe ndikimi i Rusis në Balkan ka rënë me gjithë atës si pas ti akoma Moska synon që të, të kryoj të razira. Ne me ka ishpojnë byllim të ndërruar të do të lidhemi sërishë bashku me lajmet të cilat kanë të bëjnë me aktualitetin.